Qytetarët e Shkodrës, Dibrës, Durrësit, Vorës, Rogozhinës dhe Lushnjës do t'i drejtohen me 6 mars kutive të votimit për të zgjedhur kryetarët e bashkive. Presidenti Ilir Meta firmosi mëngjesin e kësaj të njëjtë dekretin për zhvillimin e zgjedhjeve të pjesëshme me 6 bashki të vendit të dielën e datës 6 mars. Kreu i shtetit e njoftoi dekretin përmes një statusi në rrjetet sociale. Të dashur qytetar, sapo dekretova caktimin e datës 6 mars 2022 për zhvillimin e zgjedhjeve të pjesëshme vendore për kryetar bashkie në Shkodër, Dibër, Durrës, Vorë, Rogozhinë dhe Lushnjë. Uroj që ky proces të jetë një shembull i besimit te demokracia dhe vota e lirë. Kreu i shtetit firmosi dekretin për zhvillimin e zgjedhjeve të pjesëshme vendore, një ditë pasi u konsultua dhe me kreun e grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan Ballën dhe komisionerin shtetëror Ilirian Celibashin. Janë 6 bashki të cilët kanë mbetur pa kryetar. Bashkia e Shkodrës pasi Valdrim Pietri u bë subjekt i ligjit të dekriminalizimit dhe bashkia e Vorës ngeli pa kryetar pasi Agim Kajmaku ra në rrjetën e ligjit të dekriminalizimit. Që prej 2 vjetësh edhe bashkia e Durrësit nuk ka kryetar sepse Valbona Sako dha dërheqjen pas tërmetit të 26 nëntorit, si pasojë e një deklarate që dha në një intervistë televizive. Pa kryetar ngeli dhe bashkia e Lushnjës sepse Fatos Tusha u shkarkua pas arrestimit për korrupsion nga SPAK. Bashkia Rogozhinës prej gati 2 vitesh është pa kryetar, sepse Haxhi Memolla ndroi jetë si pasojë një infrakti. Pas 25 prillit dhe karrika e kryetarit të Dibrës është bosh, sepse Dionis Imera i dha dorëheqjen për të kandiduar si deputet në siglën e Partisë Socialiste.